Në me, ku që e priste mëndja, e kuptonë? Dhe më thënë, për mua është pishmari madhë që... tre fëmijët, që prisim edhe një të ri, nuk do e njohin kur gjyshin e tyre dhe... Do me, në atë kohë, kujtja priste mëndja, jeta është shumë e çuditshme përfundimisht. Do me thënë që mund të mungoj një njeri në kaq shumë forma, se të gjitha tyre, të gjithë ne që jemi në këtë tavolinë, kujt më shumë, kujt më pak, i mungon në forma nga më të ndryshmet. Por unë nuk isha menduar asë një herë që a i njeri mua do më mungonte në kaq shumë forma. Dikimi që ka pas këtë gjithë ne, ka qënë, si që tha Ledioni, në format të ndryshme, po jashtë zakonshëm. Me gjitha të mes emocione është trishta ta urem pak Ledionin se... O, falem tirë. E, po kështë që ka dashë. Kështë një lajmë shumë urime, po urime, për në ndarme në sëshirë shumë urime. Ndërko... Me në... gotë si shala. I shala, Po, është e qartë, ma dhe quna është e do robi i gotë. Edo, që në fillim kemi dashë për valës, po nuk e kemi patë të qalë. Shtu që të shpresojnë me treta e vërtetë. Kur quna që të mund të jenë fati disa.